Serbët e Kosovës do të jenë pjesë e dy delegacioneve përballëse në procesin e dialogut politik të nisur muajin e shkuar në Bruksel. Banorët serb të vendosur në veri të Mitrovicës do të jenë në ekipet e Serbisë, kurse serbët e pjesëve të tjera do të jenë në përbërjet e ekipeve të Kosovës. Lajmi është publikuar nga Koa Ditore, që shtoi se informacioni është konfirmuar nga të dy grupimet e ndryshme të serbëve, të ndarë në qëndrime politike pas shpalljes së pavarësisë së Kosovës në shkurt të 2008-s. Nena Drastić dhe Oliver Ivanović, përfaqësues të grupimeve dhe dy linjave të ndryshme të mendimit serb në Kosovë, kanë treguar se ndonse bashkombas ata do të shkojnë në Bruksel të përçar. Si pasojë e kësaj, faktori ndërkombëtar ka shtruar nevojën që krahas dialogut të nivelit të lartë ndërmjet Prishtinës zyrtare dhe Beogradit zyrtar, të ketë edhe një dialog që duhet të zhvillohet ndërmjet vetë serbëve të Kosovës. Nena Drastić, ministër serb në qeverinë e Kosovës, ka thënë se grupet punuese në kuadër të delegacioneve do të zhvillohen pas takimit të 7 nëntorit, në të njëjtën ditë që është paralajmëruar të zhvillohet në Bruksel takimi ndërmjet kryeministrave të dy vendeve Hashim Thaçi dhe Ivica Dačić.